السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने जब मसीह मऊद और मेहदी मऊद होने का दावा किया, Qysh për e kohës kur Mesihi premtuar selam deklaroi se është Isai biri i Mërjemis dhe Imam Mehdiu i premtuar, kundërshtarët dhe të ashtu quajturit dietar kanë nisur një fushat akuzash drejtuar atij, e cila vazhdon edhe sot e kësaj dite. Sidoqoftë, kjo është zakoni i tyre nga i cili ata nuk mund të heqin dorë, dhe në këtë mënyrë ata po keq informojnë muslimanët e tjerë dhe po mundohen të nxisin ata kundër xhamatit. Akuza e tyre më kryesore, të cilën ata e përdorin për të nxitur ndjenjat e muslimanëve, është se maazallah Mesihi premtuar selam ka konsideruar veten më të lartë se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Për të arritur qëllimet e tyre, këta dietar kanë rënë poshtë saqë kalojnë çdo kufi të shpifjes dhe gënjeshtrës dhe pretendojnë se naudhu billah Mesihi premtuar selam ka përdorur fjalë të pahishme për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, të cilat cënojnë statusin e tij madhështor. Fatkeqësisht, kjo akuzë e rëndë dhe e sajuar ngrihet edhe kundër nesh, se maadallah muslimanët ahmedian besojnë se Mesihi premtuar selam ishte më i madh se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit me ndërgjegje të pastër, të cilët lexuan librat e Mesihut të premtuar selam, apo studiuan literaturën e xhamatit, ose dëgjuan thënjet e tij, me njëherë kuptojnë se këto janë gënjeshtra dhe shpifje të cilat i kanë ngritur këta të ashtu quajturit dietar dhe të cilët janë shergjin dhe ngatrues. Tani do t'ju tregoj disa nga thënjet e Mesihut të premtuar selam, të cilat gjenden në librat e tij të ndryshëm. Ndonë se është e pamundur të paraqiten të gjitha shkrimet e tij për bot kuptimin e tij rreth statusit madhështor të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, apo të paraqiten fragmente nga të gjithë librat e tij. Megjithatë, do t'ju lexoj disa citate duke u nisur nga koha kur ai shkroi librin Mbrahin Ahmedia, e deri te libri i tij i fundit, të cilin ai e shkroi në prag të vdekjes. Dhe në këto shkrime
hidhet dritë mbi gradën e lartë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. 4 vëllime të librit Brahim Ahmedia, ai i botoi gjatë viteve 1880 deri 1884. Dhe këto vëllime tashmë janë mbledhur në vëllimin e parë të kolonës Rohani Khazain, pra e cila mban dhe përmban të gjitha shkrimet e Mesihut e Premtuar selam. Pra Mesihu Premtuar selam shkruan: nën kupën e qiellit tashmë ekziston vetëm një profet dhe vetëm një libër, pra Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i cili është më i larti dhe më i miri ndër të gjithë profetët dhe është më i përkryeri dhe më i përsosuri ndër të gjithë të dërguarit e Zotit. Ai është vula e profetëve dhe më i shkëlqyeri i njerëzimit, e ndjekja e të cilit të lidh me Zotin, i zhduk perdet e errësirës dhe shfaq po në këtë botë shenjat e shpëtimit të vërtetë. Ndërsa Kurani famlart bazohet në udhëzime të përkryera dhe ndikime të dëlira, dhe nëpërmjet tij përftohen dije dhe njohuri të vërteta, ai e pastron zemrën nga ndjurësitë njerëzore, dhe njeriu duke shpëtuar nga shtresat e ignorancës, pakujdesisë dhe të dyshimeve, fiton nivelin më të lartë të bindjes. Pra, ai bindet plotësisht dhe u qëndron besnik plot fuqishmërisë së Zotit. Statusit madhor të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai bindet plotësisht edhe për njëshmërinë e Allahut dhe madhështinë e Kuranit famlart, si dhe faktin se ai është fjala absolute e Allahut të lartësuar, e cila ju zbrit profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Mesihu Premtuar selam shkruan po në këtë libër Brahim Ahmedia. Ai thot: unë jam prej shërbëtorëve më të përullur të atij profeti madhështor, i cili është prijesi i të gjithë të dërguarve dhe krenaria e tyre. Pastaj në librin e tij Surme Çashmajaria të vitit 1886, duke përshkruar statusin e profetit sallallahu alaihi wasallam, ai shkruan: me të vërtet shpallja hyjnore, pra ai thot, me të vërtet shpallja hyjnore është ajo pasqyrë në të cilën shfaqet fytyra e atributeve të përsosura të Zotit të lartësuar, në përputhje me dëlirësinë shpirtërore të profetit, të cilit i zbritet ajo. Pra, Mesihu Premtuar selam thot që me të vërtet shpallja hyjnore është ajo pasqyrë në të cilën shfaqet fytyra e atributeve të përsosura të Zotit të lartësuar, në përputhje me dëlirësinë shpirtërore të profetit, të cilit i zbritet ajo. Domethënë, atributet e Allahut shfaqen sipas nivelit të pastërtisë shpirtërore të atij profeti, të cilit i zbret ajo shpallje. Pastaj thot: me që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, për shkak të qiltërsisë së tij shpirtërore dhe dëlirësisë së brendshme, druajtjes dhe integritetit moral, vërtetësisë dhe sinqeritetit, mbështetjes, besnikërisë dhe dashurisë së tij ndaj Zotit, me të gjitha dimensionet e saj, i tejkalonte të gjithë të dërguarit e tjerë të Zotit, dhe ai ishte më i shkëlqyeri, më i larti, më i përsosuri, më i ngrituri dhe më i kthjellti dhe më i dëliri. Andaj Zoti Xhallashanuhu i adhuroi aromën e cilësive më të veçanta, zemra dhe shpirti i tij, të cilët ishin më të pastra, më të qiltra, më të sinqerta dhe më të ndritura se sa shpirtrat e të gjithë të parëve apo të mëvonshmëve. Ato u bën të denje për zbritjen e asaj shpalljeje, e cila, duke qenë më e fortë, më e përsosur, më e lartë dhe më e përkryer, u bën një pasqyrë e kthjellet dhe e gjerë për shfaqjen e atributeve hyjnore.
Ai pastaj duke trajtuar shkallën më të fundit të shpalljes hyjnore në librin e tij Tawdihe Meram të vitit 1891 shkruan: dhe këtë shkallë ka arritur vetëm një njeri në botë, i cili është njeriu i përsosur tek ai njerëzia ka arritur nivelin më të lartë dhe aftësitë njerëzore arrin përsosmëri. Me të vërtet, ai është pika e fundit e vijës së vizatuar të lindjes hyjnore dhe cili gjithashtu përbën kufirin përfundimtar i të gjitha shkallëve të lartësisë. Dora e udhëzimit hyjnor duke nisur dukurinë e krijimit përmes krijesës më të ulët dhe më të rëndomtë dhe pastaj dora e udhëzimit hyjnor duke nisur dukurinë e krijimit përmes krijesës më të ulët dhe më të rëndomtë dhe pastaj e çoi atë te niveli i saj më i përor, emri të cilit njihet ndryshe si Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që do të thotë më i lavdëruari ose pasqyrim i virtyuteve më të larta. Pra ashtu, sikur ky profet gëzonte së brendshmi statusin më i përor dhe më madhështor, po ashtu edhe së jashtmi ai mori shpalljen e shkallës më të lartë dhe arriti nivelin më të lartësuar të dashurisë. Ky nivel është aq i lartë saqë as unë, pra thot Mesih premtuar selam, thot ky nivel është aq i lartë saqë as unë dhe as Mesihu, pra Isa i biri Mërjemes, nuk mund të arrijnë në atë shkallë. Pastaj duke paraqitur shkallën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Mesih premtuar selam shkruan në librin e tij Aina Kamalat e Islam. Kjo vepër e ndarë në dy pjesë, pra në urdisht edhe në arabisht, është shkruar në vitin 1892 dhe 93 dhe gjendet në vëllimin e 5 të kolonës Ruhani Khazain. Ai shkruan: ajo dritë e shkallës së lartë që ju dha njeriut, pra njeriut të përsosur, nuk ishte as në engjet, as në yjet, as në hënë dhe as në diell. Ajo nuk ishte në thellësitë e oqeaneve dhe as në lument, as në rubin dhe as në smerald, as në safir e as në margaritar. Me pak fjalë, ajo nuk gjende në asnjë gjë të tokës apo të qiellit. Por kjo dritë gjende vetëm në njeriun më të përsosur, pra të shëmbëltyra më e përkryer, më e përsosur, më e lartë dhe më e çmuar e njeriut, dhe ai ishte udhëheci ynë, padroni ynë, prisi i të gjithë profetëve dhe lideri i të gjithë njerëzve, Muhammed al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Pra ajo dritë i udhërua atij njeriu dhe sipas gradave edhe atyre që i ngjajnë atij. Fjala amanetin nënkupton të gjitha fuqitë, mençurinë, njohurinë, zemrën, shpirtin, vetdijen, druajtjen, dashurinë, nderin dhe madhështinë të atij njeriu. Dhe madhështinë e atij njeriu të përsosur, si dhe të gjitha dhuntit shpirtërore dhe fizike që Zoti i lartësuar i adhuroi atij. Ndërsa njeriu përsosur, domethënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, në përputhje me ajetin Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, ja kthen Zotit këtë amanet, pra i përkushtohet atij duke u sakrifikuar për të. Domethënë, Allah thot, jepuni amanet atyre që janë të denjë për të. Ndërsa Zoti vetë jep këto amanete dhe për sa i përket përmbushjes së këtyre përgjegjësive dhe amaneteve, ai është më i denjë që t'i përmbushen të drejtat atij. Dhe ndër ata të cilët ja kanë kthyer këtë amanet Zotit, pra të drejtat e tij, duke përmbushur ato, statusi më i lartë i takon të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Çfarë do të thotë të kthehen amanetet Allahut? Pra, ajo nënkupton kur njeriu sakrifikon gjithçka për hir të Zotit, duke ia dedikuar gjithë jetën misionit të Zotit. Pra, të përkushtohet plotësisht në përhapjen e fesë, në adhurimin e Zotit dhe në përmbushjen e të drejtave të tij sipas urdhrit të tij. Pastaj Mesih premtuar selam thot:
Siç ne kemi shtjelluar edhe në temën e vërtetësisë së Islamit, se këto tiparet në mënyrën më madhështore e më të përkryer përputheshin në karakterin e prijesit dhe mësuesit ton, i vërteti Muhammedi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sikur Kurani famlart deklaron: "Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وأمرت أن أسلم لرب العالمين." Do me thënë, thuaju se falja ime, mundimet e mia në adhurim, sakrificat e mia, jeta ime dhe vdekja ime, të gjitha janë për hir të Allahut, i cili është Zoti i botëve dhe nuk ka partner. Unë jam urdhëruar për këtë dhe jam i pari prej atyre që nënshtrohen. Pra, qysh prej krye të herës e deri te fundi, askush nuk mund të më ngjajë mua në përkushtimin ndaj Zotit. Në librin Nurul Haq të vitit 1894 ai shkruan: "Tuba lilladhina qama lil'ala'i kalimatid-din wa nahada yastaqirru turqa mardatillahi an-nasir al-mu'in. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Was-salatu was-salamu ala sayyidi rusulihi." Qofti bekuar ai që ngrit në mbështetjen e besimit, duke kërkuar rrugat e pëlqimit hynor, në emër të Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Të gjitha lavdrimet janë të Allahut, i cili është Zoti i të gjitha botëve. Dhe selavate dhe paqja qofshin mbi prisin e të dërguarve të tij. Pastaj në vitin 1894 ai shkroi librin Etmamul Hujja dhe u shpreh: "Ai njeri i cili ishte më i përsosuri dhe ishte njeriu i përsosur dhe profeti i përsosur, i cili erdhi me bekime të plota dhe shkaktoi ripërtritjen shpirtërore, se kështu u shfaq kiameti i parë në botë, dhe ardhja e të cilit ringjalli në botë dhe ardhja e të cilit ringjalli një botë të tërë të vdekur. Ishte profeti i bekuar, vula e të gjithë profetëve, prisi i të dëlirëve, vula e të dërguarve, krenaria e të gjithë pejgamberëve, Muhammedi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. O i dashur Zot, dërgoi këtij profeti të dashur ato selavate dhe mëshirë të cilat nuk i ke dërguar askujt tjetër, qysh për fillimit të kësaj dunjaje. Po të mos vinte ky profet madhështor në botë, nuk do të kishim asnjë argument për vërtetësinë e profetëve të vegjël, siç ishin Yunusi, Ayubi, Isai, biri Mërjemes, Malaki, Jahja, Zakaria e të tjerë. Ndonse që të gjithë ishin të dashurit të Zotit. Kjo është mirësia e këtij profeti, se edhe këta njerëz u konsideruan të vërtet në botë. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa alihi wa ashabihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Në vitin 1895, Mesih premtues selam botoi librin Arya Dharm. Dhe në këtë libër ai shkroi: "Kundërshtarët tanë në fe, duke u mbështetur rrëfimeve të pa baza dhe tregimeve të pavërteta, të cilat nuk bazohen absolutisht në librat tonë të mirëfillt dhe të njohur, përkundrazi janë shpifjet e hipokritëve, na lëndojnë zemrat dhe që nderojnë prisin dhe profetin ton, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të. Madje duke përdorur edhe fjalë të pahishme, duke u besuar atyre gjërave që nuk kanë asnjë gjumë në librat tanë autentik. Ata nuk kanë asnjë arsye
për të prekur ndjenjat tona, përveç se parashtrojnë disa gënjeshtra dhe kështu tentojnë ta njollosin atë prijesin madhor, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, duke akuzuar maazallah për tradhtin bashkëtorë, edhe pse pas të gjitha ulumtimeve dhe studimeve të mia e konsiderohet të pastër nga të gjitha gënjeshtrat dhe e pandeh atë si prijes i të dëlirëve, i cili lindi nga barku i një gruaje. Ne e njohim si vull e të gjithë profetëve, sepse të gjitha cilësitë e profetizmit dhe të gjitha dëlirësitë arrin për sosmërinë në qenien e tij. Në librin e tij i titulluar Siraj Munir, i cili u botua në vitin 1897, Mesiu premtullahut selam përshkruan të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam me këto fjalë. Ai thot: kur shohim me panshmëri dhe drejtësi vargun e gjatë të profetëve, e gjejmë vetëm një burr që gjendet në shkallën më të lartë, si profeti i gjallë dhe i pëlqyer i shkëlqyeshëm i Zotit. Pra ai është prijes i të gjithë të dërguarve, krenaria e të gjithë profetëve dhe kurora e tyre, emri i të cilit është Muhammed Mustafa dhe Ahmed Mujtaba sallallahu alaihi wasallam, i ndjekja e të cilit për 10 ditë dhuron atë dritë që nuk mund të përftohe edhe për 1000 vjet. Pastaj në librin e tij Kitabul Barria, i cili u botua në vitin 1898, ai shkruan: Shenjat dhe mrekullitë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam janë të dy llojet. Së pari janë ato që u shfaqen me anë të fjalës, veprës apo lutjes së tij. Dhe shenjat e këtilla janë afërsisht 3000. Së dyti janë ato që manifestohen vazhdimisht përmes umetit të tij dhe mund të llogariten të jenë rreth qindra mijëra dhe nuk ka kaluar asnjë shekull në të cilin të mosin shfaqur ato mrekulli. Në këtë kohë, Zoti i Lartësuar po manifeston këto shenja që asnjëherë nuk janë ndërprer nëpërmjet meje. Pra thot Mesiu premtullahut selam, në këtë kohë, Zoti i Lartësuar po manifeston këto shenja që asnjëherë nuk janë ndërprer nëpërmjet meje. Ne dimë se profeti më madhor dhe më i pëlqyer i Allahut është i dashuri i Muhamedi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sepse popujt e të dërguarve të tjerë gjenden në errësirë dhe ata nuk kanë asgjë përveç historitë dhe tregimet e së kaluarës. Ndërsa ky umet gëzon gjithmonë shenja të freskëta për Zotin të Lartësuar. Andaj mjaft robërt të këtij umeti kanë një besim aq të thellë te Zoti sikur ata e shohin atë, ndërsa te popujt e tjerë shkalla e bindjes ndaj Zotit nuk është as pak e tillë. Për këtë arsye, kjo dëshmi që vetëm Islami është feja e vërtetë dhe e drejtë buron nga shpirti ynë. Nuk kemi para asgjë nga Isa alayhis salam dhe po të mos dëshmonte Kurani famlar për vërtetësinë e tij, nuk do të na mbete neve apo edhe ndonjë studiuesi tjetër asnjë mundësi që ta pranonim atë si një profet i vërtet prej Zotit. Sepse kur besimit nuk i mbetet asgjë përveç historive dhe tregimeve, atëherë nuk është e mundur të vërtetohet sinqeriteti i tyre, vetëm në bazë të atyre tregimeve. Arsyeja është që historitë qindravjeçare mbajnë edhe elementin e sajimit, madje dyshimi i trillimit të tyre është më i madh sepse bota ka më shumë shpifje dhe gënjeshtra. Andaj këto histori si mund të besojmë me bindje të plotë, si ngjarje të vërteta. Ndërsa mrekullitë e profetit ton sallallahu alaihi wasallam, pra Mesiu premtullahut alaihi salam thotë që mrekullitë e profetit ton sallallahu alaihi wasallam nuk janë veç histori dhe tregime, madje pasuesit e tij, duke ndjekur gjurmat e tij, gjithashtu përftojnë këto mrekulli. Prandaj me anë të shqyrtimit dhe hulumtimit mund të arrijmë shkallën më të lartë të bindjes. Pra madhështia e këtij profeti të përsosur dhe të shenjtë është aq manitse saqë profetizmi i tij do të manifestojë shenjë të freskëta kërkimtarëve të së vërtetës. Edhe ne me bekimin e këtyre shenjave të vijueshme mund të arrijmë shkallët e larta shpirtërore, aq sa të shohim edhe Zotin me sytë tanë. Pra në këtë mënyrë,
feja e vërtet dhe profeti i vërtet mund të jenë ata të cilët në çdo kohë japin frutat e vërtetësisë së tyre. Kjo nuk është zakoni i njerëzve të mençur, të besojnë verbërisht histori të së kaluarës, të cilat mund të kenë mira sajesa dhe fantazi. Në këtë mënyrë qindra njerëz janë ngritur në lartësinë e Zotit. Në këtë mënyrë qindra njerëz janë ngritur në lartësinë e Zotit dhe mira persona të vdekur edhe sot besojnë sikur kishin fuqi për të treguar mrekullira. Por vetëm ai mund të jetë i vërtetë në këtë lëmi, burimi i mrekullive të cilit të jetë i pashtershëm dhe i këtill është prisi unë, profeti i dashur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Zoti i madhrishëm në çdo kohë ka dërguar persona që shpërfaqin shenjat e këtij profeti fisnik dhe madhor, ndërsa në këtë periudhë ai më ka dërguar mua me titullin Mesihi i premtuar. Shikoni, qielli po shfaq shenja të qarta dhe mrekullitë e lloj-llojshme po manifestohen. Çdo njeri, qoftë krishter, hebrej apo aria, që kërkon të vërtetën, mund të bëhet dëshmitar i këtyre mrekullive, nëse pranon të qëndrojë pranë nesh. Këto janë bekimet e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Mesihi premtuar selam në numrin e parë të revistës Arba'in të botuar në vitin 1900 shkruan: Unë ju them sinqerisht se në këtë botë ka jetuar vetëm një njeri përsosur. Përmbushja e profecive, pranimi i lutjeve dhe shfaqja e mrekullive të ndryshme për ti janë një fakt i qartë. Ai thot që unë ju them sinqerisht se në këtë botë ka jetuar vetëm një njeri përsosur. Përmbushja e profecive, pranimi i lutjeve dhe shfaqja e mrekullive të ndryshme të tij është një fakt i qartë, i cili me anë të ndjekësve të tij të sinqert i ngjan një lumi të rrëmbyeshëm. Përveç Islamit, cila është ajo fe dhe ku gjendet ajo që gëzon këtë cilësi dhe këtë forcë, dhe cilat janë ata njerëz dhe ku jetojnë ata që mund të ballafaqohen me bekimet dhe shenjat e Islamit. Pastaj, në librin Varka e Nuhut të botuar në vitin 1902, ai shkruan: Për njerëzimin nuk ekziston asnjë libër mbi sipërfaqen e tokës përveç Kuranit, dhe bota nuk ka asnjë profet dhe ndërmjetës përveç Muhammed al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Prandaj mundohuni të ushqeni një dashuri të sinqertë në këtë profet të mrekullueshëm e madhështor, dhe mos i jepni askujt epërsinë mbi të, me qëllim që të konsideroheni të shpëtuar në qiell. Mbajini mend se shpëtimi nuk është diçka që vjen pas vdekjes, por shpëtimi i vërtet është ai që lëshon shkëlqimin e tij po në këtë botë. Kush është i shpëtuari? Ai që është i bindur se Zoti është i vërtet dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është ndërmjetës midis atij dhe krijesës. Nuk ka asnjë profet në kupën e qiellit që i baraspeshohet atij, dhe nuk ka asnjë libër si Kurani. Madje Zoti nuk deshi për askënd të gëzonte përjetësi, por ky profet fisnik është i gjallë përgjithmonë. Mesihi premtuar selam në librin Nësim Dawa shkruan: Shpirti im dhe çdo grimës e qenies sime bie në sejdë për atë Zot të plotfuqishëm, të vërtet dhe të përsosur, me lejen e të cilit u krijua çdo shpirt dhe çdo far krijesash bashkë me fuqitë e tyre, dhe çdo qenie ekziston fal ekzistencës së tij, dhe asgjë nuk qëndron për të njohurisë së tij apo fuqisë së tij. O bofshin qindra mira selavate dhe përshëndetje, mëshira dhe bekime mbi atë profet fisnik nëpërmjet të cilit ne e gjetëm Zotin e gjallë, i cili jep dëshmi për qenien e tij duke komunikuar me ne, dhe me anë të shenjave të jashtëzakonshme na tregon fytyrën e ndritshme të atributeve të tij të përhershme dhe të përsosura. Ne gjetëm atë profet, të cilën ne gjetëm atë profet të cilin na tregoi vetë Zoti, dhe zbuluam atë, dhe nëpërmjet tij zbuluam atë Zot i cili me anë të fuqisë së tij të plot ka krijuar çdo gjë. Fuqia e tij ka një madhështi të pashpërshkrueshme, pa të cilën nuk mund të krijojë asnjë send, dhe asgjë nuk mund të ekzistonte pa pasur mbështetjen e tij. Ai Zoti ynë posedon bekime të pashteshme, fuqi të pallogaritshme, bukuri të papërshkrueshme dhe mirësi të paimagjinueshme, dhe nuk ka Zot tjetër përveç atij.
ai që na njohu me një Zot të tillë nuk ishte askush tjetër përveç Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj në shkrimin e tij i titulluar Lecture Lahore, i cili u botua në vitin 1903, ai shkruan: të gjitha devijimet që u shfaqen në këto besime, të cilat nuk vlen as për të përmendur dhe të cilat i kundërvihen pastërtisë njerëzore, të gjitha këto janë shenja që lypin nevojën e Islamit. Çdo njeri i arsyeshëm duhet të pranojë se para ardhjes së Islamit të gjitha fetë ishin korruptuar plotësisht dhe kishin humbur aspektin shpirtëror. Pra profeti ynë sallallahu alaihi wasallam ishte një reformator i madh për përhapjen e së vërtetës, i cili rivendosi sinqeritetin e zhdukur. Asnjëri nga vargu i profetëve nuk mund të barazohet me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në këtë krenari. Ai thot, asnjëri nga vargu i profetëve nuk mund të barazohet me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në këtë krenari. Ai e gjeti botën të zhytur në një terr, ndërsa ardhja e tij e shndroi këtë errësirë në dritë. Para se të ndahej nga jeta, populli i tij kishte flakur petkun e duetarisë dhe kishte përvetësuar konceptin e njëshmërisë së Zotit. Madje jo vetëm kaq, ata fituan shkallet e larta shpirtërore dhe realizuan ato vepra të çmueshme të sinqeritetit, besnikërisë dhe bindjes, shembulli të cilëve nuk mund të gjendet në asnjë vend tjetër të botës. Një sukses i tillë dhe fitoria që thellë nuk e arriti asnjë profet tjetër përveç të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kjo është një argument i madh në mbështetje të profetizmit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Se ai erdhi në një periudhë kur bota ishte fundosur në një errësirë totale dhe vetvetiu kërkonte ardhjen e një reformatori të madh, e pastaj ai i ndroi jetë në një kohë kur miliona njerëz, duke hequr dorë nga duetaria, jo bindën tauhidit dhe ndoqën rrugën e drejtë. Me të vërtetë kjo reformë rrënjësore ishte posaçërisht merita e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili ja mësoi një populli barbar me tipare shtazore, etika njerëzore, apo thënë ndryshe ai i shndroi kafshë të egra në njerëz, e mande nga njerëz i bëri njerëz të edukuar dhe pastaj nga njerëz të edukuar i bëri njerëz të Zotit dhe u dha frymën shpirtërore dhe i lidhi ata me Zotin e vërtet. Ata u flijuan dhe u therën në rrugën e Zotit si bakti dhe u shkelen në përkëmbë si milingona, por kur nuk lan të dobësohe besimi. Por ata kur nuk lan të dobësohe besimi, madje me daljen e çdo vështirësie, ata veç hodhën hapa përpara. Pra pa dyshimi dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte Ademi i dytë për sa i përket vendosjes së spiritualitetit. Madje ai ishte Ademi i vërtet, përmes të cilit, madje fal të cilit, cilësitë njerëzore arritën për sosmërinë e tyre, dhe të gjitha forcat e së mirës u angazhuan në veprimtarinë e tyre, dhe asnjë aspekt i natyrës njerëzore nuk mbeti i privuar. Pra profetizmi arriti shkallën më të lartë në qenien e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, jo vetëm për shkak të ndikimit të asaj kohe, por edhe sepse të gjitha cilësitë dhe vetitë e profetizmit arritën pikën më të lartë në qenien e profetit sallallahu alaihi wasallam. Si dhe duke qenë pasqyrimi më i përsosur i atributeve hyjnore, ligji që solli ai mbarte njësoj vetitë e madhështisë dhe hirëshisë. Po ashtu edhe dy emrat e tij, Muhammed dhe Ahmed sallallahu alaihi wasallam, kanë pikërisht këtë qëllim dhe pejgamberlëku i tij është i përgjithshëm dhe qysh prej fillimit është për mbar botën dhe nuk mban asnjë grims, kufizimi apo kopratësie. Mesih premtullah salam shkruan në librin Brahine Ahmedia në vëllimin 5, i cili u botua në vitin 1905, ai shkruan: mira dhe e mira falënderime Zotit të Madhërisëm, i cili na dhuroi një fe të tillë që është një mjet i tillë i njohjes dhe urdhruajtjes së Zotit, shembullit së cilës nuk mund të gjendet në asnjë kohë. Po kështu mira e mira salavati atij profeti fisnik sallallahu alaihi wasallam, nëpërmjet të cilit ne hym në këtë besim të pastër, dhe mira e mira paqe sahabëve të këtij profeti të dashur sallallahu alaihi wasallam, të cilët ujitën këtë kopsht me gjakun e tyre. Pastaj, po në këtë libër Mesih premtullah salam thot: Nuhu kishte po atë mirësi, saqë Zoti i mbështeti aq fuqimisht që shkatroi të gjithë kundërshtarët e tij me anë të ndëshkimit me ujë, pra me përmbytje. Pastaj edhe Musa i gjithashtu erdhi me të njëjtën bukuri
me të njëjtën bukuri shpirtërore, i cili hoqi vajtje nga faraoni për disa ditë, por më në fund e shkatroi edhe atë. Pas gjithë atyre erdhi i prisi i profetëve, Muhammed Mustafa, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, me një bukuri madhështore, e cila mund të përshkruhet me një ajet kuranor, se thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Pra, do me thënë, pastaj ai profeti ju afrua Zotit, dhe mandej ju afrua krijesës, dhe në këtë mënyrë përmbushi të dyja të drejtat e Allahut dhe të drejtat e krijesës. Ai shfaqi të dyja bukuritë shpirtërore dhe u bë si fil i fortë midis dy harçeve, domethënë qenia e tij i ngjante asaj vije qendrore që gjendet midis dy harçeve. Njerëzit e ligë dhe të verbër shpirtërisht nuk arritën ta shikojnë këtë bukuri, ashtu sikur Allahu thot: Yanzuruna ilayk wa hum la yubsirun. Domethënë ata shohin ndaj teje, por atyre nuk u duket asgjë. Përfundimisht të gjithë të verbërit u shkatruan. Mesihu premtues selam pastaj në librin Haqiqatul Wahi, i cili u botua në vitin 1907, ai shkruan. Ai thot: Unë gjithmonë e shikoj i mahnitur këtë profet arab, emri të cilit është Muhammed, mira e mira selavate e selame qofshin mbi të. Sa i lartë është statusi i tij. Nuk mund të arrihet skaji i pozitës së tij të lartë dhe nuk është në aftësinë njerëzore që të perceptojë fuqinë e ndikimit të tij shpirtëror. Mjerisht, bota nuk arriti të njihet të pozitën e tij ashtu siç i duhet. Ai është trimi që rivendosi tauhidin e Allahut, pra nishmërinë e tij. Në botë, pra ai është trimi që rivendosi tauhidin e Allahut në botë, që prej kohësh ishte zhdukur. Ai u përkushtua Zotit me dashuri më të skajshme, nëse shpirti i tij u shkri pas njerëzimit nga dëmshuria. Prandaj Allahu, që dinte mirë të fshehtën e zemrës së tij, i dha i përsi mbi të gjithë profetët, të parët dhe të mëvonshmit, dhe i ia përmbushi të gjitha dëshirat e tij në këtë jetë. Vetëm ai është burimi i çdo mirësie, ndërsa personi që pretendon për ndonjë përsi që ka, por nuk pohon mirësinë e profetit sallallahu alajhi wasallam, ai nuk është njeri, por është pjell e djallit. Pra, këta njerëz kur akuzojnë që Mesihu premtues selam ka deklaruar se kishte gëzonte statusin më të lartë se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, naudhu billah, dhe duke thënë që ai ishte profeti i fundit, ndërsa Mesihu premtues selam thotë që personi që pretendon për ndonjë përsi që ka, por nuk pohon mirësinë e profetit sallallahu alajhi wasallam, ai nuk është njeri, por është pjell e djallit. Pra këto janë fjalët e Mesihut premtues selam. Ai thotë, sepse qelsi i çdo përsie dhe thesari i çdo urtësie janë dhënë atij. Ai që nuk i afrohet pragut të tij është i humbur përjetësisht. Çfarë jemi ne dhe që është e rëndësia jonë? Do të jemi mos mirënjohës ndaj këtij bekimi nëse nuk pohojmë se njëshmërinë e vërtetë kemi gjetur përmes këtij profeti. Njohjen e Zotit të gjallë e fitojmë nëpërmjet këtij profeti të përsosur dhe dritës së tij. Nderi i madh i komunikimit me Zotin ton, përmes të cilit ne shikojmë fytyrën e tij, na u dha përmes këtij profeti madhështor. Rrezet e këtij dielli të hidajetit bien mbi mua si dritë dhe ne do të mbetemi të ndriçuar për aq sa qëndrojmë përpara saj. Pastaj ai shkruan në këtë libër: Qëllimi im nga i gjithë kjo shpjegim është se Allahu i lartësuar e ka kushtëzuar edhe dashurinë e tij me njeriu me kriterin që t'i nënshtrohet të dërguarit të tij sallallahu alajhi wasallam. Unë gjithashtu kam përvojën personale se nënshtrimi i të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam me sinqeritet dhe besnikëri ndaj tij e bën njeriu të dashurin e Zotit, e bën njeriu të pëlqyerin e Zotit. Kjo ndodh në këtë mënyrë që Zoti i ngjall njeriu një breng për dashurinë hyjnore. Njeriu i tillë dalë nga dalë ftohet nga të gjitha sendet materiale dhe i përkulet Zotit. Dashira dhe besnikëria e tij tashmë mbeten vetëm Zotit. Në këtë shkallë, dashuria e Zotit i shfaqet në mënyrë të posaçme dhe duke përsosur me të gjitha elementet e dashurisë dhe përmallimit e tërheqja të drejtvetes me një ndjenje të fuqishme.
atëherë ai mbizotron dëshirat e tij vetjake dhe në këtë pikë praktika e jashtëzakonshme e Zotit të lartësuar shfaqet si shenja në mbështetjen dhe përkrahjen e tij, por këtë e gëzojnë vetëm ata që duan të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ai shkruan Hakikatul Wahi që unë kam fituar jo nga aftësia ime, por nga mëshira e Zotit, pjesë nga kjo dhunti e plot që u ishte dhënë të dërguarve, profetëve dhe robërve të zgjedhur të Zotit. Unë nuk kisha mundësi ta fitoja këtë dhunti nëse nuk do ta kisha ndjekur gjurmat e prijesit dhe të dashurit tim, krenarin e të gjithë profetëve dhe më të mirin e krijesës, Muhammedin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Gjithçka që kam arritur është falë në shtrimit ndaj tij. Unë e di me dije të plotë të vërtet se askush nuk mund të arrijë Zotin apo të gëzojë pjesë nga njohja e tij e përsosur derisa nuk e ndjek këtë rrugë, derisa nuk e ndjek këtë profet sallallahu alaihi wasallam. Dua të tregoj edhe këtë, se e cila është ajo dukuri që ngjallet në shpirt më së pari, nëse njeriu i nënshtrohet plotësisht të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Të dini se ajo është zemra e qiltër. Pra, dashuria e kësaj dunjaje vetvetiu del prej asaj zemre, dhe ajo kërkon një kënaqësi të pashteshme dhe të përhershme. Pastaj, për shkak të zemrës së qiltër, ai fiton një dashuri të përsosur e të qiltër me Zotin e lartësuar. Njeriu gëzon të gjitha këto bekime si trashëgimi pas nënshtrimit ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Allahu vetë ka deklaruar: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Domethënë thuaj o Muhammed, nëse ju e doni Zotin, atëherë binduni ndaj meje dhe kështu edhe Zoti do t'ju doje. Mesih premtues alayhis salam shkruan në librin e tij Çeshma e Marifat, i cili u botua në vitin 1908, ai thotë: "Kanë kaluar miliona njerëz në këtë botë me ndërgjegje të pastër dhe natyrë të qiltër, dhe sigurisht do të jenë edhe në të ardhmen. Por ne e kemi gjetur më të mirin, më të shkëlqyerin dhe më madhështor për tyre, pikërisht këtë rob të Zotit që quhet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa barik wa sallim innaka Hamidum Majid." Duke mënjanuar përmendjen e tyre figurave, të cilat Kurani famlart nuk i ka trajtuar me hollësi, dua të shpreh mendimin tim vetëm për ata profet si Hazret Musa a.s., Hazret Daudi a.s., Hazret Isa a.s. dhe të dërguar të tjerë, emrat e të cilëve gjenden në Kur'an, se betohem në emër të Zotit, se po të mos kishte ardhur dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam në këtë botë, dhe të mos zbriste Kur'ani famlar, dhe këto bekime ti mos kishim me syt tan. Çështja e vërtetësisë së profetëve të mëparshëm do të mbetej dyshimt për ne. Kjo sepse nuk mund të nxjerrim fakte nga tregime, madje ka të ngjarë që ato tregime të janë të vërteta. Kjo sepse nuk mund të nxjerrim fakte nga tregime, madje ka të ngjarë që ato tregime të mos jenë të vërteta. Mundet se të gjitha mrekullitë që u atribuohen atyre profetëve të jenë vetëm egzagjerime, derisa nuk kemi asnjë provë për të vërtetuar këtë. Madje as qenia e Zotit nuk shfaqet e qartë në libra të lashtë, dhe sigurisht nuk mund të kuptojmë se Zoti mund të komunikojë me njeriu. Ndërsa me ardhin të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, të gjitha këto tregime morën vullën e vërtetimit. Tani jo vetëm si fjalë, por si një përjetim, kemi kuptuar se çfarë do të thotë shpallja e Zotit, dhe si shfaqen shenjat e tij, dhe si pranohen lutjet. Ne fituam këto bekime duke ndjekur gjurmat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ne gjithashtu dëshmuam ato që popujt e tjerë paraqesin si tregime. Pra ne gjithashtu dëshmuam edhe ato që popujt e tjerë paraqesin si tregime. Pra ne kemi kapur dorën e atij profeti i cili është tregues ndaj Zotit. Dikush ka thurë varg të bukur në gjuhën urdu: Muhammad Arabi बादशाह हर दो सरा करे है रूह कुदस जिसके दर की दरबानी, उसे खुदा तो नहीं कह सकूं पे कहता हूं कि उसकी मर्तबा दानी में है खुदा दानी. Domethënë Muhamedi Arab është mbreti të dy botëve dhe shpirti i shenjtë bën roje të pragu i tij. Atë nuk mund ta quaj Zot, por mund të them me bindje se në njohjen e madhështisë së tij përftohet edhe njohja e Zotit.
si ti shprehim mirënjohje Zotit, i cili na mundsoi ndjekjen e tij profeti, që shërben si diell për shpirtrat fisnik, ashtu sikur kemi diellin për trupat ton. Ai u shfaq kur pushtonte errësira gjithkund dhe me anë të dritës së tij ndriçoi gjithë botën. Ai as nuk u lodhe, as nuk u kapit, derisa nuk e çliroi gjithë Arabinë nga shirku. Ai është vetë argument për vërtetësinë e tij, sepse drita e tij është e pranishme në çdo kohë dhe bindja dhe nënshtrimi ndaj tij e delirson njeriu, ashtu sikur uji i pastër i lumit heq njollat e rrobës. Ai a ka njeri që të ketë ardhur tek unë me sinqeritet dhe të mos ketë dëshmuar këtë shkëlqim dhe të ketë trokitur në këtë derë dhe atij ti mos jetë qelur ajo. Por mjerisht shumë kush nga njerëzit duan jetën e ndyrë dhe nuk duan që të hyjë shkëlqimi brenda tyre. Pastaj po në këtë libër që është me marifat shkruan: tani duhet të mendojmë se këtë nder, këtë madhështi, këtë popularitet, këtë shkëlqim, mira shenja qiellore dhe mira bekime hyjnore, a mund t'i gëzoj ato edhe ndonjë gënjeshtar? Ne jemi krenar se po hesim pas atij profeti alayhis salam, i cili është i bekuar edhe nga Zoti, ndonë se ai nuk është Zot, por nëpërmjet tij kemi dëshmuar Zotin e vërtet. Besimin që na ka dhënë ai është pasqyra e atributeve të Zotit, po të mos ishte Islami do të ishte pamundur të kuptonim se çfarë është pejgamberllëku. A janë të mundshme mrekullit dhe a janë brenda ligjeve të Zotit? Vetëm mirësia e pashteshme e këtij profeti sallallahu alaihi wasallam ka zgjidhur këtë mesele dhe falti ne nuk jemi si ata popull që tregojnë vetëm tregime të së kaluarës, përkundrazi drita e Zotit dhe mbështetja e tij fuqishme qiellore na shoqëron gjithkund. Çfarë jemi ne të përmbushim të drejtën e mirënjohjes, sepse ai Zoti i cili është i fshehur për të tjerët dhe ajo forcë e padukshme të gjendet mbrapa shtresave të fshehtësisë, po ai Zoti është manifestuar për ne nëpërmjet këtij profeti fisnik sallallahu alaihi wasallam. Pra, dietarët e ashtu quajtur musliman ankohen se përse Allahu i Madhërisht e bekoi Mesihun e premtuar selam me komunikim falën shtrimit dhe besnikërisë së tij ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Përse Allahu i drejtua atij dhe i adhuroi afërsinë e tij. Nëse bekimet e dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam janë ndërprer, atëherë për këtë përgjithësi nuk mban as Mesihu premtuar selam e as xhamati i tij, por këta të ashtu quajtur dietar. Si mund të pranojmë se me sa madhallah, fuqitë dhe atributet e Allahut të lartësuar që kanë kufizuar? Nëse duhet t'i vëmë fajin dikujt, atëherë janë të tillë njerëzish, ndërsa ashtu siç ka thënë edhe Mesihu premtuar selam, fuqitë e Allahut nuk mund të shfuqizohen dhe janë në veprim edhe sot. Mesihu premtuar selam duke përshkruar statusin dhe gradën e lartë të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe për vazhdimsinë e bekimeve të tij shkruan: kur profeti ynë fisnik sallallahu alaihi wasallam erdhi në këtë botë, ajo përjetoi një revolucion madhështor. Dhe vetëm brenda një afatit të shkurtër kohor, gadishulli arab që nuk dinte asgjë përveç idhujtarisë, u mbush me tauhidin si një oqean i madh. Përpos kësaj, është e manitshme se të gjitha mrekullitë dhe shenjat që Zoti i lartësuar i dhuroi priesit dhe padronit ton, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, ato nuk ishin të kufizuar vetëm për kohën e tyre, por do të vijojnë të shfaqen deri në kiamet. Në kohë të vjetra, profetët nuk quheshin ndjekësit e profetëve të mëparshëm, edhe pse ata punonin në mbështetje të fesë së profetëve të mëparshëm, duke konsideruar atë fe si të vërtet. Por kjo krenari e veçantë i takon vetëm të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, se ai është vula e profetëve. Pra në njërin anë, të gjitha bekimet e profetëve përfundojnë me ardhin e tij, apo shfaqen në mënyrë më të përsosur në qenien e tij. Së dyti nuk ka asnjë profet pas tij që mund të sjellë ndonjë ligj të ri, apo vjen jashtë metit të tij. Pra çdo kush që tashmë gëzon komunikimin me Zot, e gëzon këtë fal mirësisë dhe ndërmjetësimit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe ai quhet pasues dhe ndjekës i tij, dhe jo si profeti i pavarur. Pra edhe Mesihu premtuar selam, duke u njoftuar nga Allahu lartësuar, deklaroi se është profet pasues si Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj e shkruan: populariteti dhe pranueshmëria e tij nga njerëzit janë në nivele aq të mëdha, sa që vetëm sot të paktën 200 milion muslimanë nga të gjitha shtresat i janë nënshtruar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Që kur Zoti i soli në këtë botë, perëndorët dhe mbretëritë e mëdhenj që kanë nënshtruar territoret të mëdha të botës, qëndrojnë si shërbëtor të thjeshtë të këmbët e tij. Edhe tani mbretëritë muslimane konsiderojnë veten si shërbëtor të ulët në shërbim të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe vetëm me përmendjen e emrit të tij zbresin nga fronet e tyre.
Pra, kjo është statusi i lavdishëm i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, që kuptoi Mesiju premtues selam dhe u tregoi të tjerëve. Dhe këtë njohje i dha edhe xhamatit të tij. Këtu bie edhe ajo akuzë që ngrihet kundër tij, gjoja ata që nuk e kanë pranuar, ai nuk e ka quajtur musliman. Po të mos ishim ndjekës të Mesihut e premtues selam, nuk mund ta kishim njohur kurrë lartësinë, hijeshinë dhe statusin madhështor të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kundërshtarët thonë se në fillim Mesihu premtues selam kishte tjetër qëndrim, të cilin ai e ndryshoi më vonë dhe maadhallah synoi të përmbushte interesa personale. Këto shkrime që ju kam recituar dhe ju kam lexuar nisen nga viti 1880 deri në vitin 1908, pra deri në vitin në të cilin ai ndroi jetë. Në të gjitha shkrimet nuk ka asnjë grimc mos përputhje. Në çdo vend ai e shtjellon më bukur dhe më mahnitës statusin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Nëse ai e ka quajtur veten si profet, ai gjithashtu ka dëshmuar se është i nënshtruar dhe plotësisht i bindur ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu e shpëtoft umetin musliman nga kthetrat e këtyre interesagjinëve dhe u mundsoft të pranojnë shërbëtorin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kjo është e vetmja mënyrë dhe e vetmja rrugë që mund të rivendos nderin e umetit musliman. Allahu na mundsoft edhe ne që të lexojmë dhe kuptojmë fjalët e Mesihut të premtues selam dhe na mësoft rrugën e afërsisë së tij, duke nënshtruar drejt Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.